Përshëndetje, mirë se erdhët në Vlogmas. Ndriçimi nuk është shumë mirë këtu, sepse akoma po mundohem që të rregulloj ndriçimin tek zyra ime për pjesën e tutorialeve normalisht. Por, kam ndër mend që të bëj këtë video, sepse sot do të ikim në një festë që do të jetë për Krishtlindje, një festë të një kompanie dhe mendova pse jo, mos ta ndaj të gjithë lukun që do të bëj në fytyrë me ju. Luku që do të krijoj në lëkurën time sot do të jetë tipik Krishtlindjesh. Faktikisht jo aq tipik sepse vjet kam bërë një luk tjetër me ngjyra të tjera. Por do t'jetë një look i cili është shumë i sugjeruar për Krishtlindje. Do t'jetë me ngjyrë silver. Unë kam zgjedhur një fustan që është me tone të zeza, kafe edhe të bardha. Kështu që çdo ngjyrë që do të vendos në sy do të shkojë sepse janë tonet e tokës edhe shkojnë me çfarë do lloj ngjyre që të doni ju. Gjithsesi, unë tani pa më bërë shumë kohë do të filloj me make-upin sepse Sara Berisha do të vijë dhe do të bëj namin që janë vonuar pastaj. Atëherë produkti i parë që do të përdor është concealer i Sublime Luminous Silk. Është concealer i ri për obvious dhe është një ndër të preferuarit e mi të momentit sepse është shumë iluminues. Dhe normalisht që ta përhap me sfungjerin tim të preferuar të momentit. Për momentin do bëj vetëm neutralizimin e kapakut të syrit në mënyrë që të kem mundësi edhe ta aplikoj gjatë të tjera pastaj. Tani do të përdor tonin e bananës për të vendosur në vend të gjithë kapakun e syrit. Dhe do të marrë këtë tonin në ngjyrë pjeshke për ta vendosur vetëm në zonën e tranzicionit, gjithsesi për çdo informacion tjetër që doni mbi këto termat që përdor unë mund të shikoni videot e tjera sepse i kam shpjeguar edhe më mirë. Doja t'ju pyese faktikisht se si po ju duket vlogmasi këtë periudhë. Jam munduar që të bëj video të tjera ndryshe nga vlogmasi i kaluar, edhe kam bërë një schedule, një radhitje të videove, do të thënë që para një muaji dhe uroj që të mos ju kem mërzitur me videot që kam bërë, sepse seriozisht i kam bërë të gjitha videot, do të thënë renditjen e videove dhe kur duhet dalë një video, kur duhet dalë videoja tjetër para një muaji. Që të mos kisha probleme me të paktën idet e videove. Gjithsesi disa ide video shkanë ndryshuar faktikisht, për shembull, videoja që bëra dje ishte vetëm nga kërkesat tuaja të pafundme për filma Krishtlindjesh dhe më dollet nga ajo lista e gjatë videove që kisha menduar që të bëja. Okej, tani do të marrë këtë kafen tjetër dhe ta aplikoj vetëm në këtë pjesën këtu që është fundi i kapakut të syrit. Këtë kam filluar ta bëj shumë shpesh këtë hapin sepse ma zjatë shumë syrin dhe është një ndër gjërat që duhet bëj për momentin. Tonet e syve të Puro Bios janë ndër tonet më të pigmentuara që kam gjetur, kështu që janë perfekte për natën e Krishtlindjeve, për ditët e Krishtlindjeve, për periudhën që doni që të mbani tonin e syrit sa më shumë, sa më gjatë. Sepse nuk bie. Okej, unë e bëra këtë syrin tim smoky pak fare me kafe. Tani do të marr pak nga kjo ngjyra super e bukur Leila. Faktikisht nuk e kisha në plan që të përdoja këtë ngjyrën, po është shumë e bukur edhe po më bën po më tërheq që ta aplikoj me gisht tek syri. Shikoni pak. Do ta aplikoj këtu në kapakun e syrit. Luku që do të bëj është shumë i thjeshtë, në mënyrë që edhe ju ta ndiqni dhe mos keni probleme me aplikimin e tyre e produkteve. Kështu që uroj që ta krijoni edhe të më dërgoni foto. Si kam shumë që kur shikoj foto tuaja me lukët që krijoni. Kam marrë faktikisht disa video edhe foto të tila. Edhe ngjyra lila shumë në mod për Krishtlindje, bashkuar me atë ngjyrën silver që do të vendos më pas, do t'jetë super fantastike. Do ta sfumoj shumë pak me një furç. Sfumuese. Tani pasi
pasi e kam sfumuar shumë, shumë, shumë mirë, do të marrë tonin silver dhe do të vendos vetëm pak në qëndrën e syrit. Tani është momenti që të marrë këtë ngjyrën silver, që është tani ke super pigmentuar, dhe të aplikoj vetëm në qëndrën e kapakut të syrit. Okej, unë ja ulla pak intensitetin në kësaj gri, sepse ishte shumë, shumë, shumë intensive dhe humbte të fokusi i lelas mbrapa, por gjithsesi ka dalë shumë bukur. Tani do të vendos vetullat që do të aplikoj lapsin e vetullave, por do ta bëj jashtë kamerave sepse do të duhet diku të 2 orë për ta bërë këtë hapin dhe më pas do kthehem me pjesën tjetër të fytyrës. Atëherë është momenti i fytyrës, do të aplikoj këtë foundationin sublim të Puro Bios me spongën tim të preferuar që njëra prej jush e fitoi. Sepse bëm një giveaway me antën, nuk e di nëse e keni parë vlogmasin që bëm me antën. Dhe do ta aplikoj fillimisht tek dora. Jam mësuar që e bëj këtë lloj në këtë lloj mënyrë, por mund ta aplikoni direkt si një serum. Dhe me spongën do filloj ta përhap në të gjithë fytyrën. Është shumë shumë foundation i lehtë, edhe nuk e ndjen fare gjatë ditës që ke krem pudër në fytyrë, por gjithashtu të mbulon këto pjesën e skuqes tek faqet. Që për mua është një problem shumë i madh, sidomos në dimër. Kjo foundation ndryshe nga foundations të tjerë që ka Puro Bio-ja, mund ta aplikohet dal nga dal sepse nuk thahet, sepse është në formë serumi dhe mund të merrni kohën tuaj domethënë për ta aplikuar, por që duket shumë bukur. Mos i vini re rrethat e mitezim për momentin, sepse do t'i mbulojmë. Kto janë pasojat e vlogmasit. Tani përpara se të aplikoj korektorin poshtë, do thua të aplikoj këtë radhë, do të bëj këtë ndryshimin e madh, sepse do të aplikoj eyeliner. Eyeliner është një tjetër trend që është rikthyer këtë vit dhe dua ta aplikoj shumë pak në pjesën e jashtme të syve, për ta zgjatur edhe më shumë syrin, po mendoj se është momenti i duhur sepse sa më shumë produkte të aplikosh gjatë periudhës së Krishtlindjeve, aq më mirë është. Për penel, përdora penelin Puro Bios Eyeliner on Fleek Brush Tip. Për mua është më e thjeshtë për ta aplikuar, po keni edhe tipin tjetër që supozohet që të jetë më e thjeshtë, kështu që mund të zgjidhni njërin nga të dyja. Tani do të marr këtë lejlan që përdora pak më përpara dhe do ta aplikoj poshtë për të lidhur pjesën e poshtme me pjesën e sipërme. Është një hap që duhet ta bëni patjetër nëse doni që syri të duket sa më bukur, sidomos kur keni vendosur eyeliner. Këtë hapin unë e bëj me një furçë detajesh. Mos përhapet në të gjithë syrin. Tani do të marr concealerin që aplikova te kapaku i syrit. Ka filluar të më pëlqej shumë. Në fillim kisha pak vështirë të mësohesha sepse okay, kam bulim, po jo aq shumë sa ajo sublimja, por është super super iluminues dhe kam filluar ta përdor përpara sublimes, imagjinoni. Do ta përhap me spongjin. Dhe pjesën e poshtme të syve do ta vendos në vend me compact powder, ju kam thënë që është një ndër preferuarat e mia, dhe me furçën e BB krimit. Mendoj që ka shumë bulim dhe duket edhe shumë natyrale, domethënë nuk është e egzageruar dhe pse ka super shumë bulim, dhe ta bën atë pjesën e poshtme të syve të duket shumë e mëndafsh, ndryshe nga pudrat e tjera. Është një ndër pudrat shumë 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 mira që nëse doni që të bëni një dhuratë ti vlej personit tjetër, por që e dini që nuk do ta blej vetë. Kam përshtypjen se kjo pudra do të jetë e duhur, sepse mund ta përdorni edhe si foundation. Tani është momenti i fytyrës, sepse dukem si një fantazm pa vendosur pudrat e tjera. Do të përdor bronzerin numër 03 për ta aplikuar tek pjesa e faqeve. Do të marr këtë furçën e pierrit që e përdor praktikisht për çdo gjë në fytyrë. Bronzer numër 03 është i preferuar i im sepse është shumë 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 i butë dhe nëse doni ta aplikoni shumë nuk do ju duket e egzageruar, dhe më thënë nëse jeni nga ato vajza që nuk e dini sasin se sa duhet të aplikoni në fytyrë, prap nuk ju duket e egzageruar. Nuk duket sikur keni aplikuar 1 milion kile.
tani do të marr blushin. Blushi që do të përdorësh ky blush i roz këtu, më duket se quhet 01, sepse mendoj që roza me Leilan shkojnë shumë. Ta aplikoj pak në mollsa. Tani kam filluar që t'i ngrej mollsat lart, duke aplikuar produktin blushin, domethënë pak më lart se sa më përpara, edhe mendoj që bën një lifting shumë të mirë të fytyrës. Dhe produkti i fundit që përdor për fytyrën është highlighteri, highlighteri numër 01 sigurisht, sepse është fiks për periudhën e festave. Dhe aplikoj me furçën e pirrit, po me cepin e furçës. Lahem me highlighterin, kështu që prisni dhe pak. Dhe highlighterin e marr dhe aplikoj edhe në pjesën këtu brenda tek cepi i syrit për të mazbardhur pak, sepse gjithmonë duket shumë e errët. Edhe pak në kockën e vetullës. Këto hapa i bëj me gisht sepse mendoj që është më e thjeshtë dhe më e shpejtë, po edhe kontrollon më mirë tonin. Hapi i fundit fare është buskuqi. Buskuqi që do të përdor sot është numri 05. Është një buskuqi i errët, vishnje në kafe dhe mendoj se shkon shumë me veshën, po edhe me sytë. Periudhën e krishtlindjeve të gjithë sugjerojnë që të përdorni një buskuqi që të jenë të errët. Ka ikur ajo moda e të kuqes tipike blu, me tone blu domethënë, por tani mund të përdorni gjëra të tjera, mund të përdorni ngjyra që nuk keni guximin që të përdorni gjatë viteve se mund të jenë shumë të errta, kështu që këtë periudhë krishtlindjes ju sugjeroj që të guxoni. Edhe këtë e thot një njeri që nuk guxon asnjëherë tek make-upi, po gjithmonë bën ngjyra natyrale. Mbarova lukun tim të krishtlindjeve. Ky është luki i parë që po bëj për krishtlindje dhe mendoj se është shumë i bukur, është shumë praktik dhe shumë i shpejt për ju që gjithmonë jemi në një vonesë si puna ime. Kështu që unë shpresoj shumë që t'ju ketë pëlqyer ky luku, t'ju ketë pëlqyer buskuqi edhe syt, sepse është një gjë ndryshe. Ju donit një gjë ndryshe për krishtlindje dhe unë e bëra. Kështu që të paktën më duar të rrokisni për këtë gjë që bëra diçka ndryshe. Të gjitha produktet mund t'i gjeni te Kokomed. Kokomedi është distributori i Purobios. Purobio ka produkte super, siç e përmenda pak më përpara. Të gjitha këto produkte mendoj se janë edhe shumë ide e mirë për t'u dhënë dhurat. Domethënë, nëse keni gjetur ndonjë produkt që e dini që personi tjetër nuk e përdor shpesh ose që e përdor, do ta përdori, por nuk e ka bler sepse mendon gjithmonë që nuk më duhet, mund ta dini sepse kanë edhe ulje për momentin, me sa diun 15% për x produkte, nuk e mbaj mend mirë ofertën, po mund të shkoni tek Instagrami i tyre edhe të interesoni atje për çdo lloj produkti që pa tek video. Mua më super pëlqen ky lukë dhe mezi po pres që të iki, sapo erdhi dhe Sara dhe do më vrasin nëse vazhdoj të flas akoma. Faleminderit shumë që më ndoqët edhe një herë. Do shihemi nesër në vlog masin e radhës. Mua, mirupafshim.